dhe e petur. Tani me të ardhme ta fut. Jo, jo, ajo me gocën ka një logjikë shumë thjeshtë ajo me gocën, sepse pjesa e atij debati është edhe Alba. Edhe çdo vend ku është Alba ne nuk e kuptojmë. S'e kuptojmë. Nuk u rrishën një Shqipni, mramë s'arrite me e kuptu. Jo, në fakt, me thënë drejtën. Nuk make sense, o vlla. 2 orë produksioni, bira rushin, nuk make. Edhe këtë gjonë, tash, ore, nuk e arri me e kuptu seriozisht. A është në karakter, në rol, se mush me kenë super aktor, edhe mush me hi në rol, edhe ti ban zhurmë, vlla, se si e ban zhurmë, nuk e di, ose je ashtu në jetë përditshme, se në jetë përditshme, me kenë Roberto, nuk make sense. Është fiks si tha këti, me kenë ishtu të një të përditshme, dhe me thonë si something wrong, man. Se s'mund është mu që ti. Shumë gjëra që ndodhin këtu në jetën e përditshme ne nuk i vëmë re dhe nuk i bëjmë. Ose i vëmë re, po nuk i bëjmë kaq të mëdha. Po. Dhe kjo është pak për e sigurt. Ama, këtu, në një farë mënyre, je në qendër të vëmendjes, jep edhe një lloj modeli. Dhe mos harroj që tani akoma 5 ditë, 6 ditë, edhe je i freskët, akoma e di që presioni do vi më brapa, thjesht e imagjinoj, ëh, se. Sepse hala nuk kanë dalë tamam tamam muhabete, ku jena të folë për një tjetër, një fjesi ma egër. Qa po them? Hala nuk kanë, hala jena, ty të kam gjanë, ty të kam shok, a din? Kush më tha që ndroj shumë gjëra Prime? Ky Prime s'ka ndruar asnjë gjë për mendimin Jo. tim. Asnjë gjë. Për mu ka ndru sepse më ka relaksu shumë. Ajo po. Po, o plak ka kam prit me ankth. Pse ashtu? Po s'tisha gjatë. Që ja, nuk më ka taku me pa Big Brother taman taman. Mund të kem pa shortsa, reelsa, e di pak a shumë se si funksionon, a di pak a shumë se funksionon. Po mu ul, me pa një Big Brother nga fillimi deri në fund nuk më ka taku, nuk e disha ashtu njësia. Fiks si kena hi natën e parë, si ha, si po him, që po bajmë, që po. Edhe kja tash e din ti si pak a shumë si do ndodhin, edhe ben. Edhe aja puna e shkurtës më ka lanë, s'ma morë me se del kush. Absolutisht s'ma morë me se del kush. Asu. Që janë Ase ka kisha menu befasuar, se është seriozisht kja puna i Edhe jena nominim. Po. Edhe unë Po, se po shoh. keni qenë. Dhe prisja, unë e prisja, vazhdoj ta prisja shaka. Edhe ku ishte ai Edhe momenti kur e kështu, takova, e takova me dhe se do vish prap. Do Unë e largohet sigurt. dikush, edhe unë po thua, "Qa thu ti mua? Si më do largohet dikush, më që të thonë, prit herë. mo. A ke po atë. Wait, let me tell you something. Wait, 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 let me tell you something. Let me tell you something. Wait, wait, wait. Jo, për zotin, për mendimin tim, përveç Leotrimit që ka bërë çik kështu zhur, gjithë të tjerët, kur doli shkurta mund të kishim dalë. Se se kuptu kërkush, prit herë se jena në Jo, nuk ka lidhje vetëm atë, po. Po pse? kohë shumë e shkurt. Ne jemi një lojë, çdo sen mund të më ndodhë dhe E me qenë kuptoj, po përgatitur na. nuk ishe përgatit për me si- dalë dikush. E Ja, kuptoj. me qenë përgatitur, po Se ndrysh për shembull, të hanën me fjalë, besoj kur Jo, të bëhet hënën ke nominime, të premten Po. del dikush tjetër. Ndrysh besoj se të hanën do bën nominimet, atëherë të premten Dhe e je i din nga përgatitun, hana po. deri te premtja je i përgatitun. Po. Edhe të hanën del dikush, më thonë, a? Ja. Jo, Të të premten. hënën bën Të premten nominime. del dikush. Të premten del, pastaj. ja. Të hanën Për bën momentin nominimet, janë nominim të sigurt Alba, Benita edhe More, Leotrimi. a ka Të të tre janë. si e ka emrin tamam tamam? Londrim. Londrim. Ai e ka Londrim. Ti thu Londrim. Unë i them Lundrim, Po, Sasa Lundrim. ja dinte Leotrim. Jo, Kështu që- Londrim. Londrim këta janë nominim. Edhe të hanën ne do shkojmë në mëpëvime me dhanë Do shtojmë nominimet të tonë. tjerë. Edhe do shtohet edhe kush do shtohet, edhe do të jetë për nominim. Qa? E ti se për ta ka qefi i cingarit, tash? Shumë. Shumë. Unë s'ka edhe ta marrë, po mos dënë me hi mreni fije, po dhe me nejtë do. Mos do me hi fije mreni, Jo, po dhe me nejtë. jo, edhe pak. Unë e shijoj ambientin jashtë. Unë për respekt si kam për ty, Shumë faleminderit. ose mund t'i thojmë Edit. O Edi, profesori, kishte e pi cingaren, që se keti. Ha? I cingare për profesorin, a mund ta marrim? Shka cigare? Një duhan, a mund ta marrim për profesorin? Që olloj profesorit. Ja. E, ku është? E, o sande për me gjytë, ha se bëljo shtë. A mi gjujt qëto jo? Shumë bezdis këtu se më hoqi truri. I gjëm gudulis, po se marrë vesh. Po në pjesë e flokut, a? Po ku di që s'po e kuptoj. O, është e tërë që kjo? E tërë. E të edhe po shif mos të vinë shiu. Gjithë e pas kam një qef me bo punë. Jo, mos e kena nevojë. Shife, pavarësisht Është bo- ndasisë punëve, këto tash do me thonë, kush shka mundet. Po, ma, po, Ndihmon tjetrit. patjetër. E kom, e kom kry një punë, nëse e shoh për shembull që Edi është në procedu, në proces e sipër, afrohu. E kja një letër, a një sen. O, unë s'dija i një kun dytin katë nërë, në dhomë, në dhomë, në dhomë Jo. gjumit. O, si ta shkel shkollën e katërt. Marrë i filmi. Pse Çka ashtu? ashtu? O, pasha zotën. Amanet, hajde provoni, e. Keni në dhomë njëherë, në zetë. A Po, shumë hesni zet, në shkollë, në katërtën shkollë, Sa? është zet O, shumë. mirë, o si më kun, si më kun në i murë. Dhomë tjetër më kun, një. O, aty sa interesant. O, pasha zotën. Që është zeta? O, ekstrem, bre, ekstrem, ekstrem. Ja dhe unë kam një moment që bëj mujë ndjerës me e Ama, a ki, a ki qenë janë dytin ka? Kam qenë vetëm fillim kur hymë që po e shikoni me getarin e me Benitën. Po po bënim kështu. Ama ne pse s'po veni veç, veç me po Mund qatë ze pak. ndjenje. Kur, kur ti më ndej bash... Ajo që ka me pa. fiks për mua. Shka, a ki qef në zetë? E ishte shkurta me, me kushtrimin sipër. Hajde, hajde, sipër ishin të nejtë. Hajde, hajde, sipër, unë njëta unë sipër, s'mujta më ngime frymë. Po xhetë, vëlla. Xhetë. Ajo shkurta rritë aty, po si mund është me nejtë të Në më. restorant. Po me shtëpi. Du me S'mund që me marrë frymë këtë xhetë ishte, seriozisht. Pas Po gjithë gjithë, fiks, fiks, përpara. E bëj shaka se kur kam hasmëri që më se s'kthej do të kurrizin. Ndihmën e kushtrimit ose i Edit. Unë s'di, ha. Po kush e ka bërë të dy? Ja, kush dojnë mu dëpsu me, me hup dakile, Do psu, një dhe sipër. Ka mundësi. Kush dojnë me hup dakile, du një me dhe u sipër. shnosh, më gjeni mënyrë, hajde ti mjeshtri i kësaj Hej, pune. Ibro! Gjej një mënyrë të shnosh. Ushqim, Ibro! po shumë e Po thjeshtë. ha, A priton me Po, që ha së prap. që Katja? Protein. dua të shëndoshem, të vë kilogram. O, o, Po, o, o, i, o je, kam rënë fytyrë. what's up, nigga? A han, a han, qysh han për shembull që këto Një ditë. A më ngjo, a ki stres ti mas sporti, a ki stres? Unë kam A stres ki në shumë hall se- të madh? Po kam atë më mungon Harro vajza, as, më as mungon, ushqimi kam s'ta bën punën ty, bro. ik- Kam ik pa i thënë mamit fare. është qetësia Je tutoll. shpirtnore. Seriozisht? Po. Kështu që sigurisht që kam shumë stres. A ki mamën gjallë akoma, eh? E kam shtëpi. Rri me mua. S'ta bjerë. Me fjalë natën si ke hitja e ka prit kur po i vjen shtëpi, veç kur ka Jo, pa ja atë. kishte thënë motra para se të fillonte ajo. Erdhi E nga takove para Italia se të motra. vish? Jo, takoj se unë e kam shtëpi, po Okej. e takova Normalisht, pa si, si u për ditë. kështu. Pa u ndarë tamam, domethënë. Vajza e ka ditë, ama mis s'ki pas Vajza kohë po, me thonë. vajza po. Gjithë e dinin, domethënë ne unë nuk ja thash mamit sepse nuk do më lejonte. Domethënë po ta merrte vesh përpara, e dija që do reagonte në atë mënyrë sa mua nuk do më bënte zemra me ardhë pastaj, nuk se e kam pikë dobët. Edhe prandaj jam mbajta fshehur. Dhe unë e di çka kam hequr me u përgatit, se kryesisht nuk nuk mblidhja dot gjëra, se bia në sy. Edhe në telefon në atë ditë se unë bëja emision ditë dielën. Edhe edhe më më zëvendësoi një kolegu im, domethënë që do vazhdoj ta bëj emisionin tim. Edhe ai në fillim për të justifikuar që pse s'është më Hygert apo që do jem unë, tha diçka ka filluar një aventurë të re që e ka zgjedhur vetë. Edhe i urojmë suksese.